të keqen mama, ha? Sot kam takimin e parë të VPSH-s, Vllazëria e Pasurisë Shpirtërore, dhe kam përgatit fjalim. Të lutem, ma dëgjo pak. Ashtu, ha? Po. Kurse unë kam takimin e MQV-s. Ça është kjo? Mos më çaj vesh me muhabete pa buksash. O mami, të lutem se kam qef, të lutem, ma dëgjo pak. Ha, Të dashur miq të idealit. Ha, të keqen mama. Po se kam me ty, o ma jo. Pas unë se kam me ty, qki. O ma pusho, vetëm ma dëgjo pak, të lutem. Ha, irë. Sot po mendoja. Ku jetojmë ne? Mes bllokut, të keqen mama. O ma po pushoni se. Pri njotit mes bllokut kina blerë shpinë. O ma po se kam aty, më nuk e kam aty fare. A, nuk e ka e këtu te? Po, jo, A ke e ka me shpinë atje se kena në plazh? Apo e ke me shpinë se kena në katun atë vilën peskaqeri? Po pusho, moj mami, se se kam fare aty, moj nuk e kam aty, po lexoj fjalimin, pusho. Ha, Në A, çfarë je. bote jetojmë ne? Çfarë është kjo botë? Qeq, që është kjo botë, thot. Kjo për shembull, të keqin mama, është i botë si ne jetojmë këtu në mes të luksit, a në havjarin e kina për trec mas buke. Po, hej, zoti mat, o zot më Që çmene. botë? O ma, pusho, të lutem, a ka mundësi të më dëgjosh pak, vetëm të më dëgjosh. Lyj thonjt aty dhe pusho, të lutem. Kje gotës më të morë me ty, me thajtë mjem të morë, vazhdo ti që kesh e Pusho, puntate? E pusho. zoti mos. Pse nuk ka barazi sot? Pse nuk jemi ne të barabartë? Qe? Goca ke lujt menç, që mje bosi Enver Hoxha vaktit? Nuk e kuptoj herë, barazi thot, është njësoj si me fol me Sanijen poshtë, Sania. Kokra katunarës, taj havjar, për shembull. Sania me atë surrat si midhja. Po pusho, moj mami, A po, me detë, zoti mo. po më çmene ma do. Po që O, mami, se ja harrova, u Ka dali, kujtova ka dali, se fajim është e ka surratin si midhja Sania, si. Mirë, mirë, pusho tash se kam çik punë. Po, Alo? atë keqe mama. Shiko, te banderola do shkruani sloganin "Më mirë një shpirt i mbushur me virtyte se sa një xhep i mbushur me para." Ha. Ala? Mreta? Hapi i qiki llogari bankare në mushe me virtyta. Po ma! O atëre lake, atëre lake. Po pse ri, me që bohen pushimat me virtyta, si. A me Ashtu, de... ë? Po shpirtin me çfarë e mbushti pastaj, o ma? O mje pare ti mu se ta mu shpirtin, o si duash ti. Hej, zoti më... O mami, se më dole nga tema fare tash, vetëm pusho moj, vetëm më dëgjoj, ma lër ta mbaroj deri në fund, Po pusho. vazhdoj ti të kishim mua, që kje me mu, unë jam punë tim të lythoj. Po pusho moj, pusho. O, e mylla. Vazhdo. Të dashur vëllezër, Ah, vëllezër të idealit. ah. Po pusho, moj mami! Ua! Sot po na rrezikon një armik i madh. Po çka ky? Dhe ky. Po më dëgjoj. Ky armik i madh është paraja. Të morë shët ligat e shalla. Armik ma tomën, s'kena një gjunë e herë një time. Mos vdek shkur i shalla. Ah, O mami, të lutem, a do ma lish ta mbaroj deri në fund? Po që kjeti me vetë me armikun, unë që vazhdo, vazhdo aty. Se ko me ty, unë e ko me armikun. Paraja të varfëron shpirtin. Paraja të bën trupin të akull. Paraja të bën trupin të ngurtë. A me det. Blije 3000 euro patën qime në kasën e ta shosh ti e tri trupi ngurt. Pa. Me. 3000 euro paltja. Pa. Kockat ngroft, ngroft. Me atë pallton që kur del në rrugë duket tamam si pul me pupla. Ah, pa, e ka kondicionerin mrena, ja. Më shtigat. Bota gjithmonë e më shumë po mbushet me kotësira. Qeja ka thënë? Të raf plasja me këtë qenë. Të raf plasja i shallë me këtë surrat qenin se ma ka thjesht shpirtin këtu më është basi burri nonës. Mami, Mas ma përmen mu këtë nëse përmen shpirtime, një jo, gjë. as ti mos e përmend Një gjë fare. këto. Pusho mami, vetëm për qenë mos fol fare, mos fol fare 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 se e ke mbush kupën me qenë. Ashtu, ha? Po. Është marrë ai veti pari me mu, se më ka thonë grati lagjës mu. Gjithë ditën murri të marrë në përgoja e surrat qeni. More vesh, një gjë këto, rri urë thuj mos e përmen mo emrin e bukrës mretit, se kom për t'i çu bodyguardet, kom për t'i shkull dhëmb me hapsën e venës. Një ka një. Pra qeja ka thënë. Njerëzit e harxhojnë kohën kohë duke u marrë me rregullimin e flokëve. Po pse nuk merren pak me rregullimin e zemrës? Qere? A nuk është bo qeja si a thoni grave? Po, ma! Po. Pusho, moj, pusho, moj. Ka pun tjetër kë qetër që llapazoni dreqit, tu marrë me gratë, me modelin e flokëve. Se, bo burrë, thuj, merë me llafe. He se si e takoj mu, se ja ka Po e mbyll fjalimin tim duke thënë. Një shpirt i vuajtur kur revoltohet të shtyp. Po të shtypini. Shumë bukur e pas të thonë këtë. Po. Shtypi herë morra ciger kaptin, thuj e ti. Masa në hecë në shtyp neve, po hecë në e thuj. A di si është puna, hiki herë se O, kom mami, po punë prit, merë prit, prit, mami, o prit, prit. Po, që Jo, se se kam mbaru fjalimin, Që po që dëri? dëri në fund. Mama, pse s'vjen dhe ti aty të mbushësh pak shpirtin me ideal? A faleminderit shumë të keqin mama. Jam të shkuj çik me Arabien, ti mush zorrën me karkaleca kruda Arabies. Vazhdo ti me të.